Qeveria zvicerane I jep Shqipërisë një grant prej 6.6 milion euro për zgjerimin dhe zhvillimin e infrastrukturës së gazit. Marrëveshja u nënshkrua nga dy ministrat shqiptar Shkëlqim Xhani Damian Gjiknuri dhe ambasadorja Beatrice Maser, drejtore në Sekretariatin Shtetëror Zviceran për Çështjet Ekonomike. Granti ynë jep një kontribut në vlerën e 6.6 milion eurove për Shqipërinë, ndërsa kontributi I Shqipërisë është në vlerën e 1 milion eurove. Kam besim se shërbimet thelbësore dhe gjithëpërfshirëse të këshillimit dhe ngritjes së kapacitetit të këtij projekti do të sjellin rezultate të dyre të pritshme deri në fund të vitit 2019. Tre shembuj që do doja të theksoja nga ky projekt janë krijimi I një kuadër ligjor, teknik dhe institucional në përputhje me BE-n për sektorin e gazit natyror, kompetenca të shtuara në Ministritë përkatëse për të mbështetur dhe zhvilluar projekte për infrastrukturën e rrjedhës së poshtme të gazit dhe komunikim dhe përfaqësim I përmirësuar I shtetit shqiptar në lidhje me projektin e gazsjellësit dhe gazifikimin e vendit. Zvicra që në fillimet e saj, që në hapjen e Shqipërisë ka qenë një mbështese e vazhdueshme me investime e sektorit energjetik shqiptar, ka dhënë një ndihmë të posaçme për sigurinë e digave në kaskadën e Drinit, ka dhënë një ndihmë të posaçme për përfundimin e marrëveshjes me projektin TAP, si dhe po jep një ndihmë shumë të rëndësishme, siç është dhe kjo marrëveshje e sotme për 6.6 milion eurosh për zhvillimin e kapaciteteve të gazit në Shqipëri. Krahas kësaj marrëveshje, Sekretariati Shtetëror Zviceran për Çështjet Ekonomike ka kontribuar në Shqipëri edhe në një sër projektesh të tjera në vlerë prej mbi 77 milion euro grante përfituese një pjesë të cilave është dhe Ministria Shqiptare e Financave.